Për amdo ne kemi raste i dek baba. Njeriu kur i dek baba, nana, kur i dek dikush në familje, ajo është emocionale, ajo është ka këtë emocion ai. Këtë pun ti bën me emocione, me ndjenja. Sikur kemi raste, më tregojnë mu kolegët e mi, thotë, sa o që ky sandek? 300 euro. Ja, 300 euro. Si do më shtrejtë? 500, ja, ako më shtrejtë? 700, ako hëna më shtrejtë? Kjo këtë vesh me ndjenja, vesh me emocione. Ky anë racionale, komplet, ky logika tina është diku tjetër. Se ky vesh pidhimet baba. Ja mërmendja ati që pse ja blenë babës një sandek 1000 euro, ku me ditë që ka ka bo? Po me bo me i thunë që ti njerit, a je gatë shëm ti 1000 euro me i hargju për babën? Po. E po mirë, që të 1000 euro, që kemi me bo? Apo dën, a je për babën me i hargju po? Edhe mi bëhajrë babës po. Me 1000 euro, ka po di unë, shkon edhe i shtyp këto forma e faljes namazit 2000 cop. Shkon një gjami, është i undresh, i thush me ndresh abdeshonën. Shkon një gru, i ka 3000 jetima, ja blen 5 metra dru, ja blen milin, ja blen vajin, ja vesh fmit me pantola, me këpuca, me kret. Ja, që kjo për me kom i buhajrë babës tëtë. Për me kom i buhajrë babës. Po kësë din ish kretin. E pse kësë e din? A o fajtorke? Nuk o fajtorke. Këta duhet me mësu. Këta dikush duhet me mësu. Zdin! Këti i ka thonë, vleja sa ndekin. Se zgudzën më u këthy pe i grave të shpia. Sa herë grati këthin. Po, po, se grati këthin. Vesh kur din? O, lo, që vendi duhet me këthy. U smena me të po, një unë aty qka. Duhet me manjo tjetër se grati në dhe në këga. A që si babe e ki pastia? Që si? Pëpre, e bën kohër motra vlam, edhe tash motra akuzon vlam se vlam për i dhime më parët. Këtu një e dhe kamenar këtë peja, me pa këtë sande këtu, ati në kushë konë baba jëtë, këtë të fore, këtë emocione këtu, këtë emocione. Qëfar babe e ki pas, të kalon shpin, të ka martu, të ka shkollu. Nuk mundin me kuptu, kjo është presion. Kjo presion, se jeni tri, u halan unë pëla faqoni me këto. Edhe, a i në fund, të damë. Sa njerëz vitët hoqë bre, hadë bre bindë me se s'po mërë vesh baba se nono se vlavo se motra, po thojnë, unë po i thëmë, nuk duhet me shti me sandeke dhe nuk duhet me abo vorin me beton, a i po thotë, që është da duhet me andrejsh vorin, me alun babes vorin që ashtu, hadë bre hoqë, në i herën andigojnë, në njerën thotë hoqë, a në hoqë falim dhere, po që është du me abo. Qa kemi bëti? Do të me marë pëndrekin? A ka thonë Allah me marë pëndrekin? Jo, shka thonë Allah. Fëdhekir bil Kur'ani, wa me enta alejhim bi gjëbbar, o Muhammed, ti nuk e detyre jota, me i detyru me dhunë ata. Fëdhekir bil Kur'ani, tërheqe uretin, tërgoj, kjo është qështu. Një rast interesant, një familje ka ardhë, mas e kanë varos më nonën mas 3 jave, apo 4 jave, e kanë shti në beton, kanë artë shqetësum, dojnë me tërhek tash me nëzirë, nënën me shtinë në vorin të manë. Po është kjo haram? Po tha vlau, tha ka thonë, vlau s'ka, tha i vlau shku e ka pagu vorin, e ka marë vorin të manë, vorin klasik, sësa i vlau është në zvitër, tha nasë zgudzoj për i vlau. Po mirë o burë, cili hoshë ty të gudzon tash me tonë ti me shplu vorin, tash kësa i gara më kjo, po jo leti anën e fesne, po dhe me listë shtinë në bërë, se s'bëndi me qelë vorin me kurdushe me bërë, qëka dushë. E pëse dhe shtishe kështu? Po tha bre hojës, në kemë tha habitëshem, e qova djallin e vlaft, a i djalli vlaft i ko i 10 vjetë, dhe ashtë qumë na ty pritë mos afera, i tha ish ku kejti, kish pagu e kish bërë vorin me betane, kish ble ato, kish bërë. Kërë arda i zotë një, alhamdulillah, pak ma i meqëm, jo si këta, 5 vizët, që të nonën të me kënishti jua? Ja, bë dha, që është, o kry kjo punë, që ka të doni? A i më thirë, thotë hoqë, po më thirë, vlabë, që të ditë 5 vizët, e thotë, e keni nëzirë nonën. A po e shini, njeri u kur nuk është afer fes edhe mësimeve të fes, sa komplikimi i bon vetit, o zotë, sa komplikimi i bon vetit, për të njëri sa feja është e thjesht, është e let, ajo konë Rasul sallallahu aleyhi sallam, trupin e ti me qefin në tokë e ka në shumë, sallallahu aleyhi sallam, Rasulullah, kush do koftë prej neve, nuk ka vlerë sa Rasuli aleyhi sallam, Allahu na drejtoftë e na boftë shërbetor të dinit islam, inshallah.